Banka Amerikane e Investimeve organizoi inaugurimin e degës Abi Premier në Tiran, e cila përfaqëson një linjë të personalizuar për klientët VIP të bankës. Ambientet e këndshme dhe moderne janë në zemër të zonës së ish-bllokut në Tiran. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm Mark Crawford, kryetari i dhomës amerikane të tregtisë dhe antar i bordit të drejtorëve të Abi Bank, Jeffrey Bowen, këshilltar për marrëdhëniet ekonomike dhe tregtare në ambasadën amerikane, klient dhe punonjës së Bankës Amerikane të Investimeve. Gjatë inaugurimit, kryetari i dhomës amerikane të tregtisë, Mark Crawford, u shpreh. Jam shumë i gëzuar për suksesin e Bankës Amerikane të Investimeve, veçanërisht në prezencën e re që ka sjellë në tregun bankar shqiptar, si investim dhe mënyrën amerikane e bërjes së biznesit. Shqipëria ka më shumë mundësi për biznes me Amerikën, dhe rritja e shpejtë dhe e suksesshme e Bankës Amerikane në një kohë të shkurtër vërteton mundësinë e zgjerimit të biznesit midis dy vendeve. Andy Balta, drejtori ekzekutiv i Bankës Amerikane të Investimeve, gjatë fjalës së tij hapëse në ceremoni, theksoi se ky rinovim, i cili vjen në një vjetorin e hyrjes së Bankës Amerikane të Investimeve në tregun shqiptar, është në vazhdim të procesit të rritjes dhe konsolidimit të mëtejshëm të bankës. Banka është rritur me shifra rekord në vitin e parë. Ne kemi rritur mbi 40%, qoftë në asete, qoftë në kapital. Ne kemi për momentin në shifra rekord, kur vjen kje fitimi, fitim shmëria, si rritje dhe tek mjaftu shmëria kapitalit. Modeli i ABI Premier është realizuar mbi bazën e standardeve më bashkohore dhe reflekton ekspertizën amerikane të njohur botërisht. ABI Bank zotërohet nga NCH Capital, një për investitorve më të mëdhenj amerikan me qendër në New York dhe me mbi $3 miliard në administrim.